Se të hapni llogari bankare 100% online. Shkarkoni aplikacionin mobil ProCredit Bank Kosova në App Store dhe Play Store. Shtyp hap llogari në bank. Plotësoni parakushtet dhe vazhdoni me vendosjen e të dhënave tuaja personale. Fotografo ID-n në të dy anët. Dhe vazhdo hapat në vijim. Kontrollo të dhënat tuaja dhe shtypni vazhdo. Presni derisa të ju gjenerohet numri unik i aplikimit. Ruani këtë numër, sepse do të ju shërbej për vazhdim të procesit më vonë nëse shkëputet lidhja. Shtypni fillo video bisedën, ku do të kontaktoni direkt me këshilltarën e bankës. Ju lutëm të keni afër ID-n dhe një faturë. Pas përfundimit të video bisedës, presni derisa procesohen shënimet. Dhe kaloni në fazën e fundit të procesit dhe shtypni vazhdo. Pranoni certifikatën digitale për nënshkrim digital. Pranoni marrëveshjen për shërbime bankare dhe shtypni vazhdo. Shkruani kodin e sigurisë që ju dërkohet me SMS. Shkarkoni dokumentet tuaja. Shtypni përfundo. ProCredit Bank.